Dy penthouse-at mahnitshëm në rrugën B për 1.1 milion euro. Njëri penthouse ka sipërfaqe 200 metra katror, ndërsa tjetri 180 metra katror. Të dyja janë të lidhura në një korridor, i cili ka qasje private. Të dyja pronat janë dizajnuar dhe planifikuar nga arkitekt profesionist të brendit Unique Contract Furniture, ku çdo detaj është menduar të krijojë ambient modern dhe të sofistikuar. Muret e brendshme janë të punuara me mikrocement, duke ju jap hapësirave një pamje të pastër dhe minimaliste. Po ashtu, dyshemeja është e shtruar me pllaka porcelani të cilësisë së lartë, që garanton qëndrueshmëri maksimale. Të dyja kuzhinat janë dizajnuar për ata që duan cilësi dhe funksionalitet. Të punuara nga materiali Mediapan dhe të pajisura me teknologjinë më të fundit, përfshin furrën me avull, aparatin e kafës dhe mikrovalën me ajër 4D. Dhomat e gjumit janë të mobiluara me mobile të importuara nga Italia. Të gjitha hapësirat kanë pamje të hapur dhe ndriçim natyral. Me banjo personale në pothuajse çdo dhomë për të lehtësuar edhe më shumë funksionalitetin e banorëve. Kjo verandë ofron mundësi të shkëlqyer për të relaksuar, me një pamje të mahnitshme nga qyteti, si dhe me mobilet e brendit të famshëm botëror Papatja. Dy penthouse unik, një mundësi e jashtëzakonshme për familjen tuaj. Mos kërko më larg. Pro Real Estate. Mos kërko më larg.